Gjatë 48 orëve, një person ka rënë në prangat e policisë. Luigi Maloca nga fshati Bxhet, njësi administrative Shkrel, është arrestuar nga komisariati policisë Malësi e Malle, pasi në afërsi të banesës së tij ka të kultivuara bim narkotike. Konkretisht janë gjetur të kultivuara dhe janë asgjësuar me anë të djegjes, 189 të rënë bim narkotike me gjatësi deri në 2 metër. Në përfundim të veprimeve të parahetimore, u bë arrestimi në flagranci i shtetasit Luigi Malocaj, 52 vjeç. Materialet i kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprën penale e kultivimi bimve narkotike. Po ashtu është finalizuar me sukses operacioni Kuduar Rewind, teksa janë asgjësuar 9.899 të bim narkotike të kultivuara në 68 parcela. Gjatë kontrollit të ushtruar u gjetën të kultivuara dhe u asgjësuan me anë të djegjes në pul të Shkodrës 43 parcela me një numër prej 7.932 bim narkotike të dyshuara të llojit kanabis sativa. Në shllak të Vau të Dejes 25 parcela me një numër prej 1.967 të bim narkotike të dyshuara të llojit kanabis sativa me gjatësi deri në 2 metër në toka publike, të cilat ishin mbjellë në zona me një terren jashtëzakonisht të thyer malor. Ndërkohë janë duke u zhvilluar hetime intensive për identifikimin dhe kapjen e organizatorëve dhe kultivuesve të këtyre bimëve.